Të nderuar shikues të Euronews Albania, mirë se erdhët në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit Balkan Talks për ditën e sotme. Në këtë pjesë të tretë do të trajtojmë qëndrimin e Francës dhe Gjermanisë, dy autoret e planit franco-gjerman, e cila gradualisht u shndrua në marrëveshjen e Brukselit dhe në aneksin e Ohrit. Doja të lidhesha me kolegen time Klara Buda në Paris, pasi doja të ndaja me të një tjetër fjali të presidentit Macron thënë në Beograd në praninë të presidentit Vučić. Ne do të vazhdojmë të mbështesim, Klara, përpjekjet e ndërmjetësimit evropian për të arritur përparim në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë, që është vendimtare për Ballkanin Perëndimor. Kjo do të përmirësojë edhe marrëdhëniet e Serbisë dhe të Kosovës me partnerët, duke çuar në lëvizjen e lirë dhe jetë më të mirë. Pra, Klara, pavarësisht asaj çka diskutuam gjatë orës së parë në këtë panel, të jetë profesional dhe të respektuar. Brazda në të cilën plani franco-gjerman apo marrëveshja e Ohrit do të funksionojë mbetet i pacënueshëm për këndvështrimin francez, kam përshtypjen. Po, Bile, ato lajmëruan së fundi që edhe letra e ishë kryeministres është tërhequr, sepse kishin dërguar një letër për para zgjedhjeve. Po, thonin që e hidhin poshtë këtë përpara, po. Shikoni, unë mendoj që asgjë nuk është e gdhëndur në gurë. Në që një diplomaci e mirë gjithmonë i jep rezultatet e saja. Duhet që diplomacia kosovare të qëndroj fort e mbështetur në argumentat e saj për ato element të marveshjes të cilat i shef që janë të parealizueshme dhe t'i bëj perëndimorët që të adigjojnë në zërin e Kosovës. Ndofta në edhe kryeministri i Shqipërisë në këtë rast duhet në vënd që të kërkoj në mënyrë insistuese prej Kosovës që ta marri këtë plan, ta lëri apo ta marri ashtu si që është pas një ndryshim, të kalojnë keq kuptimet midis së dy kryeministrave, të ulen dhe të shikojnë se çfarë është jetike për Kosovën, dhe në vënd që të bëhet presion vetëm bi Kosovën, të mbështetet edhe Kosova së bashku nga Shqipëria, në mënyrë që ato gjëra që janë të pamundura të rinegociohen. E kanë faktin që tani më Serbia nuk e kishte njohur, ka shumë gjëra që janë të vagullta. Mendoj se Kosova duhet të ketë mbështetjen e Shqipërisë. Po. Ndërkohë doja të kaloja tek ambasador Peci, pasi tërhoqi vëmendjen ambasador një intervistë teje të rëndësishme e ish ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në NATO dhe ish dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për konfliktin Rusi-Ukrainë, Kurt Waller, i cili thot një fjali të cilën doja ta ndaja me ju. Ai nënvizon: Vučić po përpiqet ta kthej Serbinë në Rusi në Ballkan, ndërsa përpiqet të ruaj lirinë e manovrimit dhe pavarësinë në lëvizje si blerja e Rafalve. Serbia dëshiron që të jetë vend dominues në Ballkanin Perëndimor, që luan kartën e pakicës serbe në vendet e tjera, duke u mbështetur shumë tek Rusia, tek furnizuesit e energjisë dhe tek kisha ortodokse serbe. Dhe fjalia më e rëndësishme, ambasador, ishte: ne po angazhohemi shumë rreth Vučićit, ndërkohë që po humbim Bosnjën, po humbim Malin e Zi, po humbim Maqedoninë e Veriut. Bulgaria është gjithashtu në një gjendje të mjerueshme. Ekziston një shprehje në Shtetet e Bashkuara që ne shpenzojmë më shumë kohë për armiqtë tan se sa për miqtë tan. Kam përshtypjen që është, në këndvështrimin tim të paktën, është një skaner brillant i qasjes letargjike të perëndimit ndaj Serbisë. Nuk mendoj që ka të bëjë me ndonjë detargji, por ndoshta me prioritetet e tanishme. Ambasadori ka drejt, fare mirë, sepse kjo çësia e perëndimit ndaj Serbisë është duke bërë shumë vende të rajonit e sketike për sa i përket intencave të
këtyre vendeve në raport me, do me thonë, të përëndimit me vetë këto vendet ma të vogë, atë cilat jo në presion nga, apo, e themi, në një loj agresion një ushtarak nga Serbia. Kjo është fare e vërtet, mirë po këtu kemi të bëjmë në këtë, është interesant që ambasadori Vogëde këtu nuk e përmend Kosovën. Edhe këtu kemi të bëjmë kryesisht me vendet e cilët kanë popullat ortodokse. Bulgaria është problem sot sepse ka probleme rrymën pro-ruse, e cila tani është politikisht shumë e fuqishme. Kemi të bëjmë po ashtu që kisha ortodokse e Bulgarisë nuk është duke e përkra pavarësinë e kishës e Ukrajinës, edhe është i ka ardhë patriarku i ri cili ka një qëndrim shumë pro-ruse dhe është i afërt me patriarkun e kishës ortodokse ruse. Të ngjashme kemi situatën në Maqedoni, ku kisha ortodokse Maqedonisë ka një qëndrim mjaft të fortë pro-rusë. Po një kusisht edhe pro-serb. Edhe kështu me radhë, do me thonë kjo linë mandej shkon tjeri në Maltezi dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Mirë po Kosova nuk është e përmendur. Ambasador, përsa i përket planit franco-gjerman, pavarësisht doja t'ju bëja paka shumë të njëjtën pyetje që i bëra pak më herët edhe Klarës, pavarësisht raporteve individuale, ekonomike, geoekonomike të Francës dhe Gjermanisë me Serbinë, të dyja palët në Beograd insistojnë qartë dhe prerë. Marveshja e Bruxellit dhe aneksi i Ohrit janë të pacënushme, ndoshta janë edhe të shkruara në gur dhe ato duhet të zbatohen. A është kjo një gur themeli për të ardhmen si do që të eci situata në Ballkanin Perëndimor në raportet mes Kosovës dhe Serbisë? Që për fazën e tanishme, po, dhe ato për fazën e tanishme, pra, deri në një marrëveshje të re, ato janë të shkruara në gurë dhe këto duhet të zbatohen. Nëse dikush ka iluzione që një marrëveshje e tillë, e cila është në fund fundit edhe është pranuar edhe nga Kurti edhe nga Vučići, pastaj që është bërë më vonë është çështje tjetër, apo, me manovrime të ndryshme, nuk ka shansë të ndërlohet sepse prapaksoj qëndrojnë shtetet më të mëdha të Perëndimit. Do me thonë po flasim për Gjermaninë, Francën dhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Nëse dikush mendon që mundet këtë me ndru me tjallë të bukura shumë gabim. E qartë. Gabim e ka. E qartë.